Për të katërt vitin radhës në mbar botën 11 shkurti shënohet si dita ndërkombëtare e grave dhe vajzave në shkencë. Në kuadër të kësaj dite, Fondacioni Henrietta Livit në bashkëpunim me Fakultetin e Shkencave të Natyrës organizuan një takim për nxitjen e vajzave të reja drejt studimeve në shkencë. Për doktoren e shkencave Mimoza Hafizi, të tilla aktivitete janë të domosdoshme dhe motivuese. Gratë karakterizohen nga përpushtimi, por edhe serioziteti, korrektesa, edhe finesa e tyre është një jep nuanca shumë me vlerë kërkimit shkencor. Sipas Hafizit, statistikat për gratë në shkencë janë duke ndryshuar për mirë. Numrat janë rritës, ka departamente për shembull në fakultete që numri është i barabartë midis burrave dhe grave. Besoj që ky numër po shkon në sensin pozitiv. Duhen frymëzuar jo vetëm numri grave, por dhe numri njerëzve që duan shkencën në përgjithësi burra. Kjo vjen me një sistem të mirë organizuar arsimor. Sot në bot, vetëm 28% e gjithë kërkuesve shkencor janë femra, edhe pse mund të ketë përjashtime si rasti i Bolivis, ku ka më shumë shkencëtare femra, se sa meshkuj, specifikisht 63% femra dhe 37% meshkuj.